Futbolli shqiptar do të mbyll këtë fundjavë aktivitetet kombëtare pikërisht me luftën për qëndrimin në Super League. Teuta Burrelli të shtunën dhe Kastrioti Lushnja të dielën janë sfidat që përcaktojnë ekipin që sezonin arshëm do tjetë pjesë e grupit të më të mirëve. Bara më e rëndë është për skuadrën dursake që nuk ka zbritur nga kategoria që prej vitit 1961, ajsa trajneri Kristaq Mile mendon vetëm për stërvitjen. Burrelli nga ana tjetër është një kundërshtar i fortë dhe kërkon me ngulën për fajcimin e pesë në Super League, ku nuk luan prej sezonit 1998-99. Një ndeshje e vështirë pritet të jetë edhe ajo mes Kastriotit dhe Lushnjës. Sezoni 2005-2006 shënoi ngjitjen e skuadrës skrutane dhe zbritjen e lushnjarëve. Ndeshja Teuta Burrelli do të luhet në stadiumin Qemal Stafa, ndërsa takimi Kastrioti Lushnja në Selman Sërmasi.